ashtu siç e thatë ju, ndasi të brëndshme, ndodhoshja edhe të thella, të cilat nuk e di nëse do arrin të rikuperohen dhe të ketë një mbështetje. Besoj se mbështetja retorike dhe publike do jetë kundrejt saj, se sa do jetë mbështetja e brendshme kundrejt saj nga faktor të ndryshëm, të cilët janë shumë të rëndësishëm dhe me peshë brenda demokratëve, këtë nuk di ta them. Megjithatë, është e vetmja, unë besoj se me përzgjedhjen e saj apo edhe me mbështetjen që do që jepet më shumë, demokratët po përpiqen që të bëjnë një kontrol të dëmeve, damage control, kundrejt të gjithë situatës në të cilën janë, rrjedhimisht dhe mos të, ose të paktën, mos partia republikane mos të arritë të dominoj të dyja dhomat ligjvëmëse në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ky është, besoj unë, do jetë dhe qëllimi kryesor i tyre, sepse do jetë, nuk do thoshja katastrofale, po do jetë me një dëm jashtëzakonisht shumë të madh për Partinë Demokrate, në qoftë se do arri të humbasi presidencën, të humbasi edhe të dyja dhomat ligjvëndëse në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Rrjedhimisht po luftojnë në këto dy drejtime. Drejtimi i apo mundësia e marrjes së presidencës nga zëvendës presidenti aktuale sigurisht ekziston. Kemi një periudhë, akoma jemi në para fushat, nuk jemi në një fushat, s'kemi hyrë në fushatën zyrtare, të paktën në ato që është këndvështrimi juridik.